Të blesh makinën në ëndrave është një moment i pa arrueshëm, por aksidenti është një eventualitet i pa parashikueshëm. A jeni të mbrojtur nga situatat të tila? Alpsik është vetëm një telefonat largë. Me shërbimin Karuatrec mundëson transportin automjetit për të riparuar pranë serviseve të autorizuara dhe koncesionar. Alpsik Kasko ju mbulon dëmet edhe për territorin e Kosovës pa pagesë. Ofron edhe sigurimin mini kasko. Alpsik, lider në sigurimin kasko.